Eusebio da Silva Ferrier, i një urë thjesht si Eusebio, është konsideruar se si një nga futbolistët më të mdhejnë të të gjitha korave dhe ka ndëruar jetë të mëngjesin e së djeles. Me origin nga Mozambiku, legenda e futbolit portugez, Eusebio da Silva ndimoj portugin që të bënd të historin duko rënditur në vëndin e tre të botrorit të vitit 1966, ku a ju shpale dhe gola shënuesi më i miri turneot. Autori 21 golave në 64 ndeshje zyrtare për Portugalinë, ndoro jetë në moshën 7 djetë e një vjeqare. Për shka këtë originës së ti Afrikane, Eusebio është konsideruar shpesh edhe si futbolisti Afrikan më i mirë i të gjitha korave. Në karirën e ti me klube, fitu e si topi të artë të vitit 1965, u dhoj që Benfica në drejtë sukseseve më të mdha që ka një orë skuadra në histori, duke fituar një titull të kupës së kampionve duke avancuar edhe tre herë të tjera deri në finale. Në vitet e fundit të jetës së tij, Eusebio ishte shndruar në një ambasador të futbollit nga FIFA dhe u ndërua me disa çmime të ndryshme nga ana e organizmave më të mëdhenj të futbollit në botë. Ai është pallur golashënuesi më i mirë në botrorin e vitit 1966. Eusebio ka fituar edhe këpucën e artë në vitet 1967, 68, 72 dhe në vitin 1973.